Nice deal. The shopping church Ditari Angeliton Anastasias. Anastasia ka shkruar disa vargje për ardhje në Shqipëri për pushimet. Në rrugën e zezë ku u derdh gjaku foshnjor i engjëjve tan e mbledhin këto vargje dhe i sjellin këtu t'i ndajm bashkë me ju dhimbjen tonë. Anastasia shkruan në datën 15 qeshor. Sa po filloj behari dhe për një muaj do vemi në Shqipëri. Jam shumë e lumtur që do takoj nënën, gjyshin, tezen. Dua kur të vete në Shqipëri të dal dhe të blej shumë gjëra. Dua të vete në shumë vende që nuk kam vajtur dhe të blej shumë gjëra. Po nuk vajtëm se di, por babi do na blej tablet të dyjave. Bëjsa ka, dua shumë të vete, por dua shumë të marrë dhe tableti, se zbëj do të mësimet. Dua të shikoj një video për mësimet, ose të bëj një test online, nuk e bëj do të. Sot vajtëm nga parku dhe lozë, u kënaqa, por jam shumë e mërzitur dhe nuk e di pse. Tani po rrim dhe babi do ikin në punë. Anastasia vazhdon duke e quajtur ditarin e saj, Juna Cook. Juna Cook, kanë mbetur dhe 15 ditë për të ikur në Shqipëri. Jam shumë e lumtur të vemi në Shqipëri. Atje do kënaqemi, do jemi lumtur. Jam e lumtur. Ti ke thënë që të jemi lumtur dhe do të jem shumë e lumtur. Juna Cook, dua të them se nxëra mesatarën këtë vit 16. Por vitin tjetër të premtoj që do ta nxjerr më shumë. Të premtoj të jap llafin. Juna Cook, është ora 23:06 e mbrëmjes dhe mami iku me babi në spital. Babi ti kishte rënë të fikët në punë. Jam shumë e shqetësuar për të. Juna Cook, erdhi babi, është mirë, bëri një gjilpër dhe erdhi, por i dhënë mesi. Do marri leje për 3 ditë. Pas 3 ditësh do shkoj në Shqipëri. Jam shumë e lumtur që babi është mirë. Shqipëri, jam shumë e lumtur që babi është mirë.